Që nga shtatori vitit 2018, Luigi Soreca është ambasador i Bashkimit Evropian, shefi i delegacionit evropian në Shqipëri. Ai zëvendësoi në këtë detyrë Romana Vlautin. Para emërimit si ambasador në Shqipëri, Soreca ka qenë drejtor për sigurinë në Drejtorinë e Përgjithshme për Migracionin dhe Punët e Brendshme të Komisionit Evropian. Ai ka mbikëqyrur përcaktimin e politikave të BE-s në luftën kundër terrorizmit dhe radikalizmit, krimit të organizuar, trafikimit të drogës, korrupsionit dhe krimit kibernetik. Luigi Soreca ka koordinuar në Komisionin Juncker përpjekjet e shërbimeve për përgatitjen, miratimin dhe zbatimin e agjendës europiane të sigurisë në prill 2015. Gjatë ngjarjeve terroriste në periudhën 2015-2017 në Bashkimin Evropian, nga ky pozicion, ai ka koordinuar politikën reaguese të BE-s ndaj sulmeve në drejtim të nismave të reja legjislative dhe të politikave. Nga viti 2006 deri në vitin 2013 ai ka qenë shef i çështjeve ndërkombëtare në Drejtorinë e Përgjithshme për Migracionin dhe Punët e Brendshme të Komisionit Evropian. Nga ky pozicion Soreca ka koordinuar paraqitjen dhe vënien në zbatim të dialogëve për liberalizimin e vizave me vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë Shqipërinë, partneritetin lindor si dhe me Federatën Ruse. Mirëmbrëma, zoti ambasador, faleminderit që keni pranuar ftesën e programit Open dhe jeni me ne sonte. Mirëmbrëma, thank you for having me. Faleminderit që më ftuat. Kam edhe një falënderim tjetër, ju falenderoj që pranuat që këtë profil që kishim përgatitur për ju ta xhironim në zyrën tuaj dhe pranuat gjithashtu që të filmonim disa momente nga një ditë pune e ambasadorit Soreca. Dua ta filloj këtë intervistë pak në mënyrë sportive, kam renditur një sër pyetje të rëndësishme, por ajo që vuri re grupi i xhirimit, ndërkohë që xhironte në zyrën tuaj, ishte fakti që për shembull kishit foto në zyrën tuaj. Në shumicën e tyre ishit me presidentin Meta, në një prej tyre ishit me Bashën dhe nuk ishte foto me Ramën, Berishën dhe të tjerë. Së pari, pse ai shumë foto me Ilir Metën, cila është marrëdhënia që keni me të? Fotografitë që kam në zyrë me presidentin kanë të bëjnë me ditën kur unë i prezantova ati në datën 18 shtator të vitit 2018 letrat kredenciale. Mendoj që është shumë e rëndësishme që ambasadori i Bashkimit Evropian të ketë në zyrën e vet momentin e parë zyrtar të pranisë së vet në zyrë dhe presidenti Meta ishte zyrtari i parë dhe institucioni i parë me cilin jam takuar pra në Shqipëri. Për këtë arsye ka qenë dhe pika e parë e hyrjes dhe e nisjes në Shqipëri për çdo ambasador. Unë mendoj që ishte pikërisht ai vendi pra nga i cili duhet të niste puna. Ndërsa sa i përket antarëve të tjerë të sistemit politik në Shqipëri, unë kam punuar me të gjitha ata dhe ky është edhe aseti im kryesor. Ju mund të keni parë për shembull element të ndryshëm në zyrën time dhe medalje, një medalje për të cilën unë në fakt jam krenar dhe është një medalje e datës 15 dhjetor të vitit 2010. Një datë shumë e rëndësishme kjo për Shqipërinë, ju natyrisht e dini se për çfarë kam fjalën, visa liberalization of course. Pikërisht. Është data në të cilën për herë të parë 50 qytetarë të Shqipërisë fluturuan nga Tirana në Bruksel pa viza, pra 25 të rinj dhe 25 persona më të moshuar të shoqëruar nga Ministri i Brendshëm i asaj kohe, i cili ishte zoti Lulzim Basha. Kur arritën në mesnat 001, pra në Bruksel, dhe pikërisht në dalje në aeroport isha unë vrele. Po, sepse unë isha personi me përgjegjësinë për procesin e liberalizimit të vizave me Shqipërinë. Pra, ju keni shoqëruar shqiptarin e parë që ka shkelur kufirin, le ta themi kështu, ditën e liberalizimit të vizave. Ashtu është. Interesante. Very interesting. Ndër për mua, po ashtu unë dava emocione me ta, pasi kishte persona që po qanin, e në veçanti ata që ishin më të moshuar, pasi ishte hera e parë që ata udhtonin për shumë prej tyre për herë të parë jashtë Shqipërisë dhe natyrisht për herë të parë pa viza. Ishin persona të zgjedhur rastësisht? Kush ishin këta persona?
Këtë nuk e di, pasi ishte Ministria e Brendshme që u morë me këtë çështje, por ajo që mund t'ju them dhe që mund t'jetë me interes, është që unë kam mbetur në kontakt me disa prej tyre dhe dje për shembull, përpara se të vinte ekipi juaj në zyrën time, 3 prej atyre të rinjve erdhën për vizitë në zyrën time, pasi unë kam ndjekur zhvillimet në jetën e tyre. Tani janë më të rritur, janë të martuar, kanë fëmijë, po punojnë dhe unë i këshilloj për shembull për çfarë duar. That's very interesting. Shumë interesante. Ndoshta në një intervistë që do t'ja dedikojmë pikërisht kujtesës për liberalizimin e vizave, do kemi mundësi të flasim edhe më gjatë. Dhe pikërisht për këtë ditë ju morët edhe atë medalje si një dëshmi e punës suaj për Shqipërinë. Pyetja që kam në këto momente është kjo: atëherë njihnit Shqipërinë shumë mirë përpara se të vinit, apo jo? Dhe cili është perceptimi që keni në distancë kohore? Është më mirë, është më keq? Është ndryshe? Po, e njihja Shqipërinë mjaft mirë, pasi që prej vitit 2007 deri në vitin 2011, unë kam ardhur në Shqipëri pothuajse çdo 2 muaj, dhe medalja që ju përmendët mu dha nga ministri i brendshëm i asaj kohe, zoti Lulzim Basha, në emër të qeverisë Berisha të asaj kohe, dhe zëvendës kryeministri ishte presidenti i tanishëm zoti Meta. Pra unë kam punuar ngushtësisht me të gjithë dhe kam qenë i nderuar që kam marrë ato medalje në ato momente. Unë pra kam punuar për Shqipërinë, për shqiptarët, dhe kam filluar që atëherë të bija në dashuri me Shqipërinë, që nga këndvështrimi mjedisit, i kulturës së ushqimit. Unë jam europian, por jam edhe italian, kështu që këtu ndjem pak si në shtëpinë time. Në fund të intervistës do pyes edhe nëse ndjeni edhe pak shqiptar tashmë, por ajo që doja ty të riqja vërmendjen është diçka tjetër. Ju thatë që unë punoj me të gjithë, flas me të gjithë, palët politike, po kemi një problem tjetër në Shqipëri, zoti Soreca, dhe nuk e di çfarë po bëni ju si përfaqësues i Bashkimit Evropian. Nuk flasim me njëri tjetrin atë. Ky është problemi. Kriza politike është e paprecedent në Shqipëri, që prej shkurtit të vitit të shkuar, kur opozita dogji mandatet dhe më pas vendosi që të mos merrte pjesë në zgjedhje. Ne kemi bërë shumë në mënyrë që palët e ndryshme të bëheshin bashkë. Mbaj mend për shembull në korrik të vitit të shkuar, një gazet bëri një kontroll të fakteve, për shembull se sa herë kisha bërë thirrje për dialog të dyja palëve dhe ishte 31 thirrje që prej shtatorit, por të bësh thirrje për këtë gjë nuk mjafton, ne duhet të veprojmë, dhe unë jam shumë i kënaqur që edhe në saj të diplomacisë tonë të heshtur, që ka funksionuar, palët kohët e fundit janë bërë bashkë. Janë ulur bashkë pas një periudhje mjaft të gjatë kur ka munguar debati për reformën zgjedhore. Dhe ky është një zhvillim mjaft i mirëpritur dhe natyrisht që faktet tashmë duhet të flasin dhe ne presim që në këto tryezë të cilën ne e kemi mbështetur këto muaj, kjo tryezë të lulëzoj në mënyrë që të prodhoj frutet e veta në datën 15 mars. Deri tani nuk duket se ka ndonjë lulëzim të veçantë, ose të pakën nuk ka një reflektim në pjesën tjetër të politikës. Pra palët janë ulur dhe thonë ne do të merremi vetëm me reformën zgjedhore dhe ky është qëllimi, nuk ulemi dhe nuk biem dakord për asgjë tjetër. A ka një strategji tjetër për t'i ulur, për t'i bërë pjesë të proceseve të tjera? Në fakt, unë mendoj që ky është një hap shumë i rëndësishëm, një hap i parë shumë i rëndësishëm, sepse nuk ka gjë më të rëndësishme se sa ligji për zgjedhjat, pasi është ky ligj i cili përgatit për kur të vijë koha e duhur që të organizohen zgjedhjat. Dhe presidenti Sassoli, pra presidenti i Parlamentit Evropian, ka vizituar Tiranën kohët e fundit dhe ne kemi pasur takime shumë të mira me të dyja palët, dhe ashtu siç kemi bërë edhe në të shkuarën, kemi ofruar që të ulemi me çdo parti politike, me çdo palë politike, e të bisedojmë me ta këtu, por edhe në nivel europian, që pasi të jetë miratuar reforma zgjedhore për të ndihmuar më tej palët që të rifillojnë dialogun politik. Dhe besoj se ky ka qenë edhe rezultati më i rëndësishëm i vizitës së presidentit Sassoli. Do presim ndonjë surprizë tjetër, sepse në fakt kjo tryezë e parë erdhi surprizë, atëherë kur askush duke sikur nuk e priste që palët të uleshin. Keni në plan ndonjë surprizë tjetër si kjo?
Meqense thatë që falë punës sonë të heshtur, diplomacisë së heshtur dhe u bët pjesë e kësaj zgjidhje. Po t'ju them për surprizat nuk do t'jenë më surpriza, as befasi. Dakor, unë duhet kaloj në disa çështje shumë shkurt, rëndësishme të aktualitetit të ditës, duhet flas për paketën anti-KÇK. Pak ditë më parë ju keni mbajtur një qëndrim, keni thënë që duhet respektuar të drejtat e subjekteve të këtij ligji dhe të gjitha veprimet e policisë duhet të mbështeten nga veprimet e SPAK. Kto janë dy kushtet që ju i vini mbështetjes ndaj këtij ligji që gjithsesi parimisht e keni dhënë. Pra ju thoni që nëse këto dy kushte respektohen, anti-KÇK është një nismë e mirë e qeverisë shqiptare? Unë e kam thënë shumë qartë gjatë ditëve të fundit, duke u bazuar edhe në përvojën time personale, që parimi i ashtu quajtur Ndiq Paran është shumë e rëndësishme pra që të jetë e suksesshëm kundër krimit të organizuar. Ka ndodhur në disa vende, në Itali, në Mbretërinë e Bashkuar dhe mund të ndodhë edhe në Shqipëri. Ajo që është e rëndësishme përveç vullnetit politik që duket sikur është është me këtë ligj, atëherë që kjo gjë të bëhet siç duhet me anën e atyre kritereve që ju përmendet. Unë dëshiroj që këto dy kushte ose kritere të aplikohen plotësisht, prandaj sot në mëngjes unë jam takuar me zotin Arben Kraja, kreun e SPAK-ut, për të kuptuar se si do ta ndjek SPAK-u zbatimin e asaj që këtu quhet ligji KÇK. Dhe e kam kërkuar edhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, zotit Ardian Veliu, që të na mbajë të mirë informuar. Për ne, Bashkimin Evropian, është shumë e rëndësishme që krimi organizuar të luftohet, por edhe që të drejtat e subjekteve të mbrohen. Në rast se kjo balancë, ky drejtpeshim mbahet dhe rezultati është konfiskimi, sekuestrimi dhe konfiskimi i aseteve apo i pasurive të disa kriminalëve të rëndësishëm, atëherë mendoj që ky ligj shkon në drejtimin e duhur. Tani ka një debat dhe polemika të mëdha në Shqipëri rreth ligjit, të rolit të madh që merr policia e shtetit, drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri i Rendit, por dhe një debat tjetër, a duhet të fillonte në këtë mënyrë? Ju pak ditë më parë keni thënë ndiqni Paran, kështu luftohet krimi, por ka një debat të madh ndëse duhet ndjekur edhe paraja e politikanëve për shembull në Shqipëri. Ju rezulton që kjo po ndodh? Përveç se jam ambasador i Bashkimit Evropian në Shqipëri, unë jam edhe jurist dhe ligjin e njoh mjaft mirë. Personi që shënjëstrohet ose personat që shënjëstrohen pra nga ky legjislacion janë ata që janë dënuar për krim të organizuar ose personat që po hetohen për shkelje që kanë penale që kanë të bëjnë pra me këtë çështje. Në rast se në këto kategori ka politikan, ne presim që policia dhe SPAK-u të bëjnë detyrat e tyre. Në rast se jo, atëherë ky ligj nuk e ndryshon situatën. Megjithatë, thënë kjo, ka ligje ekzistuese të cilat mund të zbatohen, të aplikohen në rast se ndonjë politikan dyshohet që të ketë shkelur ligjin dhe të ketë kryer krime. Kështu që ne shpresojmë që shumë ambasadorë si ju, para arsja juaj, ambasadorë amerikanë të tjerë të rëndësishëm kanë folur gjithmonë për këtë çështje, kanë folur për peshqit e mëdhenj dhe është ky një tokfjalësh që është sjellë në komunikimin publik në Shqipëri nëpërmjet ambasadorëve, por kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Zoti Soreca, mendoni se do të ndodhë kjo në Shqipëri, po punoni ju që kjo të ndodhë? Po, lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit është një nga përparësitë apo prioritetet e Bashkimit Evropian dhe si e tillë është edhe një nga përparësitë e veprimeve të mia. Më duhet të them që kolegët përpara meje nuk kanë pasur mundësinë e institucioneve të reja. Tashmë ne kemi SPAK-un, po zgjidhet drejtori i BKH-s, kemi legjislacion të ri, kështu që është koha që institucionet shqiptare, por edhe qeveria për të gjitha institucionet ndërkohë të sigurohen të marrin masat që ky ligj të zbatohet. Ne duhet të lëm faktet që të flasin. Metodologjia e re për zërimin e Bashkimit Evropian. Propozimi i ri i Komisionit Evropian për një metodologji të rishikuar për procesin e pranimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, po dhe vendeve të tjera, kërkuar nga Macron, kam një pyetje të parë, është një lajm i mirë apo një lajm i keq për shqiptarët? Pra fakti që ka një metodë të re të prezantuar nga ju, si duhet të ndjehemi? Më tepër përpara vështirësive apo?
Jo, vlerësimi im është që është lajmi mirë për Shqipërinë. Për dy arsye kjo. Së pari, pasi kjo i përgjigjet kërkesës që kanë bërë disa nga ato shtete anëtare, të cilat ishin pra dhe janë hezituese për t'i dhënë dritën e gjelbër Shqipërinë. Dhe kjo duhet ta lejojë Francën, siç e përmendet ju për shembull, që të shikoj edhe një herë në mënyrë pozitive dosjen e Shqipërisë. Së dyti, Shqipëria është mjaft e avancuar në disa fusha të cilat më vonë gjatë zbatimit të kësaj metodologjie do ta lejojnë Shqipërinë që të arrijë shtetet e tjera të cilat në fakt po negociojnë tashmë, për arsye se në sajt të reformës në drejtësi Shqipëria po zbaton tashmë shumë element të asaj që do të jetë pjesë e metodologjisë së re. Kështu që në rast se kjo ecuri vazhdon dhe prandaj unë kam nxitur qeverinë dhe të gjitha institucionet që të mos shpenzohet as një minutë së koti, pra që kjo metodologji të mund të pranohet në mars. Dhe në rast se po, unë mendoj që Shqipëria do të jetë në një vend më të mirë se çka qenë më parë. E keni thënë dhe më parë, e keni shprehur besimin dhe më parë që diçka e mirë do të ndodhë për Shqipërinë. Keni bërë deklarata publike dhe më parë. Jeni krejtësisht e bindur që do ndodhë diçka e mirë në mars? Jam optimist i moderuar, në mënyrë të moderuar. Unë e shoh metodologjinë e re si një përgjigje të mirë ndaj atyre shteteve anëtare të cilat dëshirojnë të jenë më të pranishme në proces. Pra ka të bëjë me besimin. Metodologjia e re do të sjellë bashkë me gazetarët e BE, me zyrtarët e BE-s edhe zyrtarët e shteteve anëtare për të parë në terren se çfarë po ndodh. Dhe kjo do të sjellë më besim ndërmjet Shqipërisë dhe atyre vendeve që kanë pasur më pak besim për momentin. Kështu që mendoj që jemi në një pozicion tjetër. Jam realist, jam pragmatist, por unë e njoh sistemin e Bashkimit Evropian dhe mendoj që po ecim në drejtimin e duhur drejt marsit. Fakti që metodologjia është kërkuar nga Macron e bën atë fleksibël ndaj vendimeve që ka marrë ai më parë, pra i jep një mundësi të ndrojë mendje, apo Franca do të vazhdojë të jetë konservatore në vendimet e veta, siç ajo është tradicionalisht? Presidenti Macron ka një vullnet shumë të fortë, ka dhe ide shumë të forta, dhe këto janë të dobishme për Bashkimin Evropian. Ai gjithnjë ka thënë që në rast se do të kemi një metodologji të re, pra prezantohet një metodologji e re, dhe ajo është në atë drejtim që e dëshirojmë dhe ne, pra që të ketë më shumë pronësi politike nga shtetet anëtare, unë nuk do të jem kundër zgjerimet dhe nuk jam kundër zgjerimet. Pra ai po thotë që në rast se metodologjia është në drejtimin e dur, atëherë do të jetë, ai mund të jetë pozitiv, por natyrisht unë nuk jam në mendjen e udhëheqësve francez, por shpresoj që metodologjia do të lejojë francezët dhe presidentin francez që ta shohë Shqipërinë në mënyrë më të favorshme. Dy çështje të tjera të rëndësishme ku dua të ndaloj shkurtimisht, konferenca e donatorëve dhe ligji antishpifje. Çfarë ka gjatë të ndodhë në konferencën e donatorëve që do të mbahet në 17 shkurt? E kujtojmë këtu për të mbledhur donacione sa i takon nevojës së Shqipërisë për të rekuperuar disi dëmet e tërmetit të nëntorit. Kemi një raport, një shifër, 1 miliard euro. Mendoni që do t'i afrohemi disi kësaj shifre në këtë konferencë donatorësh? Ne kemi një listë të gjatë të shtetesh të rëndësishme që do të marrin pjesë, më shumë se 100 vende, dhe më shumë se 30 janë organizata ndërkombëtare, institucione financiare, dhe vazhdojmë që të mbledhim ato që quhen premtimet dhe po arrim të kemi komente interesante, por do të na duhet të presim ditën e hënë që të jemi të qartë. Megjithatë, është pra ne kemi bërë konferenca donatorësh edhe në të shkuarën, për shembull në Bosnjë Hercegovinë kundër përmbytjeve, dhe nuk është arritur asnjëherë në fakt 100% shifra, për shembull që u përmend edhe këtu, që është identifikuar nga raporti. Është gjithmonë një kombinim ndërmjet burimeve kombëtare të një vendi
dhe donacioneve ndërkombëtare. Ne duam që të arrijmë më të shumtën e mundur, natyrisht që qeveria është në dieni të faktit që jo e gjithë shifra do të vinë nga vetë konferenca, por ne presim që të ketë një shifër mjaft të rëndësishme për të përgjigjur. Dhe më lejoni të them që ka solidaritet tejet madh për Shqipërinë dhe me Shqipërinë. Unë kam goxha kohë që merrem pra me këtë punë edhe në Bruksel dhe rrallëherë kam parë këtë lloj solidariteti kundrejt një shteti që nuk është shtet antar. Si e verifikoni, ku e bazoni këtë gjë? Së pari, pas tërmetit të datës 26 nëntor, pas atij shoku, asaj tronditjeja, ne vepruam në mënyrë të menjëhershme dhe përgjigjja ishte vërtet tejet e madhe për pak orë. Ka qenë mekanizmi i Bashkimit Evropian për mbrojtjen civile, i cili ka sjell një numër të madh individësh dhe ekspertësh si nga shtete anëtare, ashtu dhe nga shtete që nuk janë anëtare të BE-s. Dhe kjo ka vazhduar fakti që ne kemi kaq shumë vende që do të marrim pjesë ditën e hënë në konferencë, edhe kjo në vetvete tregon solidaritetin. Dhe më lejoni të them diçka qartësisht, Shqipëria është trajtuar pikërisht si një shtet antar, edhe pse nuk është shtet antar në këtë moment të kësaj krize që ka ndodhur. Mendoni që Bashkimi Evropian do kishte ofruar diçka rreth 30 milionë euro një shteti antar nëse do kishte qenë në këtë situatë? Do ishte trajtuar në këtë mënyrë nga pikpamja financiare? Ka patur mjaft komente në atë kohë që kjo është një shumë e pamjaftueshme ose e vogël, diskriminuese. Do t'ju ftoja që të prisnim ditën e hënë për të parë se si do ta trajtojë Bashkimi Evropian Shqipërinë atë ditë, dhe kjo do të jetë pjesa e asaj befasisë apo surprizës. A mund të flasim për nivelin e përfaqësimit për shembull në konferencën zonatore, kush do të vijë nga kryeministrat apo presidentët, ata më të rëndësishmit për shembull? Ne do të kemi, niveli do të jetë ministerial, pra do të kemi shumë ministra të huaj, ministra të brendshëm, për shembull, do të kemi pashtu kryeministra dhe president të rajonet, pasi do të jenë pra do të ndodhin gjatë kësaj konference edhe takime të 6 udhëheqësve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, por edhe të presidentes von der Leyen dhe pashtu do të ketë disa presidentë të tjerë, ne presim edhe konfirmime nga presidentë të tjerë, kështu që me kënaqësi do të mund t'ju jap më shumë informacion gjatë 2 ditëve për shembull në vije, pasi lista është ende e hapur. Ju e më pritet vendimin e Parlamentit shqiptar për të shtyrë votimin e paketës antishpifje. Përse? Ne kemi folur fort për këtë ligj dhe që prej fillimit ne kemi thënë që vetë rregullimi është mënyra më e mirë e mundshme për të trajtuar çështjet që kanë të bëjnë pra me shpifjen. Ne nuk besojmë që liria e shprehjes mund të mbrohet në një mënyrë që prezantohet në mënyrën që prezantohet në ligj. Dhe jam shumë i kënaqur që dje unë kam qenë në një tryezë të rrumbullakët me 19 me përfaqësues të 19 mediave në Shqipëri, të cilët kanë nënshkruar një aleancë të medias për etikën. Dhe shpresojmë që të tjerë do të bëhen pjesë e kësaj aleance, pasi ne besojmë që vetë rregullimi nga gazetaria dhe gazetarët është mënyra për të ecur përpara dhe prandaj nuk kemi qenë në favor të legjislacionit ashtu siç u prezantua apo u përpilua. Ne besojmë që ka ende hapësirë për ta përmirësuar atë. Jemi takuar me Komisionin e Venecias, dje kemi shkëmbyer me Isabel Santos, që është raportuesja e re për Shqipërinë. Ajo do të vinë në Shqipëri pas 10 ditësh, do të diskutojmë po ashtu me qeverinë, me parlamentin, për të siguruar dhe për të siguruar pra që ky ligj do të jetë në përputhje me rekomandimet e Këshillit të Evropës. Pra, që gjithsesi do të kemi ndryshime thelbësore të rëndësishme nga ligji i prezantuar në parlament. Nga Komisioni i Venecias. Kam fjalën për sugjerimet e Venecias. Komisioni i Venecias do të publikojë vendimin e vet në mars, deri në datën 21 mars, por me çdiun, pra do të kërkoj disa ndryshime për arsye se Komisioni i Venecias është pjesë e Këshillit të Evropës dhe Këshilli i Evropës ka rekomandime shumë të qarta për këtë çështje. Ndaj ne shpresojmë që ky ligj do të përmirësohet më tej. 2-3 pyetje të fundit të shkurtra, e mbështet Bashkimi Evropian idenë e mini Schengenit ballkanik, një ide që duket sikur ka futur në një sherr kryeministrin e Shqipërisë dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti?
Çdo iniciativë që ndihmon bashkëpunimin rajonal mirëpritet, po me disa kushte, 3 kushte. Së pari, që të përfshihen të gjitha vendet e rajonit. Së dyti, që të mos shkojë kundër procesit të Berlinit dhe zonës ekonomike rajonale, dhe së treti, që të respektohen standardet e BE-s. Ne po e ndjekim nga afër këtë iniciativë dhe në rast se ecuria për masa specifike, pasi kjo është një gjë e dobishme në rast se prodhon diçka konkrete, sjell diçka konkrete dhe është në përputhje me këto 3 element, Bashkimi Evropian mirëpret çfarë do lloj bashkëpunimi edhe të mëtejshëm, por ne dëshirojmë që të shikojmë që të gjitha palët në rajon të jenë pjesë e saj. Pra, mini Schengen, maxi Schengen, ne e quajmë bashkëpunim rajonal. Në fillim të intervistës thashë do ju pyes sa ndjeni pak shqiptarë, edhe pyetja drejt për drejt është si jetoni në Shqipëri, si ndjehet një ambasador në Shqipëri. Në përgjithësi ambasadorët thonë që jetojnë shumë mirë në Shqipëri dhe që kanë pezm kur largohen nga Shqipëria, për mënyrën se si ata trajtohen disi si të privilegjuar në Shqipëri. Unë jam vërtet dhe ndjem vërtet i privilegjuar që jam këtu. Kjo për arsye se kjo punë që bëju në një punë fantastike, e mrekullueshme. Jam ambasador i Bashkimit Evropian në një vend kandidat në të cilin 97% e popullsisë mbështet Bashkimin Evropian. Kështu që në mënyrë të paevitueshme jam me fat dhe i privilegjuar si ambasador, por jam me fat edhe që jam i rrethuar nga persona të shkëlqyer. Për shembull, unë kam qenë te kafeneja juaj pak më përpara, kërkova për shembull një kafe përpara se të fillonim intervistën dhe më erdhi kafja, që është e vërteta, dhe aty në kafe më kishin shkruar I love the European Union, unë e dua Bashkimin Evropian, dhe ju ktheva të 2 personave që e kishin përgatitur kafen dhe me të vërtetë që buzëqesha dhe bëm një fotografi, pra këta janë personat të cilët na bëjnë ne ta duam Shqipërinë. Gjithsesi nuk po folët për marrëdhëniet që keni me Ramën dhe Bashën, mund dalëm gjatë temeta, ndoshta për shkak të fotove. Cilat janë marrëdhëniet që keni me kryeministrin? Me Metën keni bërë fotot, me Ramën u kanë dalë disa mesazhe në celular, flisni në WhatsApp, ky është një fakt që dim, po cilat janë marrëdhëniet që keni me kryeministrin e Shqipërisë dhe liderin e opozitës Basha? Unë jam takuar me kryeministrin Rama për herën e parë kur kam ardhur në Shqipëri, nuk e njihem më parë, ndërkohë që për pothuajse 10 vjet tashmë e njoh Lulzim Bashën për arsye të procesit të liberalizimit të vizave dhe ne kemi zhvilluar dhe kemi pasur pra një marrëdhënie intensive pune. Kam një marrëdhënie intensive dhe shumë të mirë pune me të dy, takohem në mënyrë të rregullt me zotin Lulzim Basha, edhe dje për shembull u takova me të për të diskutuar çështjet e integrimit evropian dhe reformës zgjedhore. Është e paevitueshme që ambasadori të punojë shumë në qeverinë, por ne shkëmbejmë informacion edhe me WhatsApp. Dhe siç ja thash edhe kolegut tuaj, ju duhet ta kishit parë edhe pjesën tjetër të asaj bisede, por edhe listën tjetër të atyre mesazheve të cilat më vinë e unë shkoj. Ajo që u mor u nxor nga konteksti. Po ju e keni shpjeguar në fakt atë ngjarje. Kam një pyetje tjetër sepse politika shqiptare, pavarësisht të gjithave, një pjesë e saj her pas here akuzon ambasadorët. Ndonjëherë për korrupsion, ndonjëherë për inkoherencë. Është akuzuar kështu edhe pararencia juaj për korrupsion, por edhe ambasadorë të tjerë. Do doja të dija, këto akuza a ndiqen në Bruksel? Më lejoni të them vetëm një gjë dhe nuk do të spekuloj, për arsye se nuk jam fare dakord me ata që akuzojnë kolegët për korrupsion. Një ambasador nuk është një person apo individ, është institucion. Dhe përgjigjet që jepen në formë institucionale. Pararencia e ime, unë apo kush do të vi pas me, ne flasim në emër të institucionit, kur ne flasim, pozicioni ynë është bërë i qartë dhe është qartësuar nga institucioni ynë më lartë. Jo vetëm unë, por edhe çdo ambasador tjetër. Çdo gjë që bëjmë këtu monitorohet, çdo gjë ndiqet. Ne përfaqësojmë institucionet përkatëse dhe ato institucione që na kanë dërguar këtu. Dua që kjo të jetë tejet e qartë. Dhe kjo është
edhe pozitive, edhe negative. Edhe për ato që bëjmë të mirë, apo qoftë edhe e keqe, monitorohet gjithnjë nga institucionet Pra tona. këto akuza janë ndjekur në institucionet e Brukselit. Kjo do të ishte përgjigja. Akuzat për korrupsion, qoftë edhe pararjen të sësua, janë ndjekur si akuza, janë verifikuar. Çdo gjë ndiqet, monitorohet. Ne asnjëherë nuk i konsiderojmë spekulime si akt akuza për korrupsion. Mediat në Shqipëri u përfolën për një lidhje intime me një zyrtare të shtetit. Si u ndjet dhe pse zgjodhët të mos reagoni publikisht? Pasi nuk doja që t'i jepja rëndësi lajmeve të rreme. Lajmet e rreme janë të këqija, shpifja është e keqe. Kush ata që shpërndajnë pra lajme të këqija, pas ca kohë kjo lloj sjellje e keqe u shkon kundër. Minutat tona mbaruan. Unë i falenderoj zoti ambasador, shpresoj të kemi mundësi të hënën të bisedojmë, ne do të dedikojmë emisionin konferencës së donatorëve, do të kemi gazetarët tanë në Bruksel dhe do kemi mundësi ndoshta të komunikojmë live për të parë se si do të ecë ajo konferencë. Faleminderit që më ftuat, ishte kënaqësi që isha tek emisioni juaj Open dhe do të isha i kënaqur që të rikthehesha pas konferencës së donatorëve. Patjetër ju mirëpres. Faleminderit. Faleminderit shumë.